Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot po përgatisim piza. Unë nga njëti vrumi pizzave do formoj dy forma. Do ju nevojitet për brumin, dikum parafërsisht 3 gota të ujit miell, gjithmonë kujdes me miellin, 200 ml ose 1 gotë e ujit me ujë të vakët. 2 lugë të gjellës vaj. Unë po përdori vaj ulliri sepse brumi i pizzave bëhet shumë më i butë dhe më i shishëm. 1 lugë gjelle, maja për bukë, 1 lugë kafeje kryp, 2 lugë kafeje sheqer. Pasta domatesh, unë gjithmonë e hedh origanon brenda në pasta. Dërsa për mbushje, ju mund të shtoni çfarë të dëshironi sipas shijes së juaj, por unë po përdor këpurdha, mish viçi të thatë, gjok spule të thatë, spec, misër të zier dhe kashkavall. Dërsa për pjesën tjetër që do ja bëjmë në formë të ndryshe, gjoksi i pulës duhet të jetë i bërë në rende. Vazhdojmë me recetën. Tani fillojmë që të formojmë brumin. Në një enë e marrim ujin e vakët. Hedhim vajin e ullirit, majën e bukës dhe sheqerin. Përziejmë pak dhe gjithmonë majën e lëmë dhe sheqerin që të aktivizohet në brum para se të hedhim miellin. Ne fillojmë gradualisht, pak nga pak, të shtojmë miell. Hedhim vetëm gjysmë një herë. Shtojmë edhe krypën dhe me dorë fillojmë që të formojmë brumin. Hedhim miellin pak nga pak dhe me kujdes. Brumi duhet të jetë i butë. Pasi mbledhet brumi, me maja të gishtave e hedhim miellin dhe ngjeshim brumin mirë për 1 deri në 2 minuta. Të formoni një brum të butë dhe të lëmuar. Brumin e mbulojmë me një nylon foli dhe e lëmë që të qëndrojë në vend të nxehtë, më së paku 40 minuta. Më mirë është që brumi të pushon 1 orë. Unë e lash brumin të pushon për 1 orë, se siç po e shihni, brumi është dyfishuar. Pak me dorë e lëmë që të merr ajër brumi dhe e marrim në masën e punës dhe e punojmë. Në masën e punës shtrojmë pak miell dhe e marrim brumin e përgatitur. Dhe fillojmë me qeljen, kështu, dhe e ngjeshim edhe pak. Brumin e ndajmë në 3 kuleç të barabartë. Përsëri pak e ngjeshje. I mbulojmë pak me një peçetë dhe i lëmë kështu të qëndrojmë për 5 minuta, që ta kemi më të lehtë për t'i hapur. Në vendin e punës do hedhim pak miell dhe e marrim kulaçin e parë. 2 të tjerat përsëri i mbulojmë dhe i lëmë ashtu që të rinë edhe pak. Me anë të shkopit, fillojmë dhe e hapim petën. Është mirë që miell të ketë vetëm poshtë dhe jo lart. E vënojmë në një tepsi në të cilën kam shtuar edhe litër për pjekje. Pra miell thash vetëm në fundi që të piqet më mirë, të duket sikur në furrë. Tani fillojmë dhe e mbushim. Hedhim nga një lugë saltë domatesh. Do shtrojmë disa këpurdha. Mishin e viçit e kam renditur, tani do shtoj edhe filetat e pulës. Do hedh disa kokra misër. Vi hedhni sipas dëshirës normal, nëse i doni. Sfetin e kam prerë në fileta të holla dhe do i shtoj disa pjesë. Përmi do shtroj feta të holla të kashkavallit. Përmbi kam shtuar edhe pak origano. Tani e fusim me njëherë në furrë të nxehtë, 180 gradë dhe e pjekim parafërsisht diku në 12 deri në 15 minuta. Tani fillojmë që të bëjmë edhe formën tjetër. E marrim brumin e dytë dhe fillojmë dhe e qelim. E lyhem me pak salcë domatesh.
Pra kjo nuk është shumë e rëmbullakt, është pak më e gjatë. Shtojmë disa fleta kashkavall. Dhe sallamën e pulës në rende. Presim në 3 lenta të barabarta dhe mbështjellim në formë të rollatit. Pra nga një brum formuam 3 rollat të vegjël. Do e bëj nga një vik kështu në mes. Tani fusim edhe pica rollat në furrë të nxehtë 180 gradë, ndërsa këto i pjekim për 20 deri në 25 minuta. Pica rollatët sapo i kemi nxjerrë nga furra, i lëm pak të ftofën dhe i servojmë. Picat i kemi gati dhe i kemi servuar. Nëse i provoni dhe i pëlqeni, ju bëfshin mirë. Faleminderit.